No, tan ni siquiera. Es que mi chenoron cato octo, que mi familia temperatur, kalojnë vetëm njerëz që janë me karta greke, kurse ne të tjerët nuk na kalojnë. Kërkojmë një ndihmë, çfarë mund të bëj? Kërkojmë ndihmë nga shteti. Populli çfarë ka? Kilometrazhet nuk marrohen nga rradhë e makinave. Kemi fëmijë të vegjël me temperaturë. Ju lutem duam ndihmë. Rradha nuk mbarohet.